ka menduar të largohet nga televizioni, Rudina Magjistari sapo ne i tregoi të gjitha dhe marrëdhënien e saj me bashkëshortin e deri te karriera e saj. Rudina Magjistari është tashmë në një lidhje 10 vjeçare me bashkëshortin e saj Xhavit Bajrami. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse ka vite që janë bashkë, Rudina nuk i ka kushtuar fjalët e mira për të. Gjatë një interviste, ajo tha se e gjen gjithmonë mënyrën për të mirë kuptuar dhe koordinuar me njëri tjetrin. Kemi gjetur një mënyrë se si do të koordinohemi edhe nuk dua të përsëris atë që flas me superlativa për bashkëshortët, por ai mi meriton fjalët. Është vërtet i mrekullueshëm dhe kombinojmë të plotësojmë njëri tjetrin.